Oriola Marashi shfaqet më seksi se kur, futbollisti nuk I reziston dot, jam I dashuruar me ty. Oriola Marashi është komentuar shumë së fundmi për shkak të lidhjes me futbollistin si në kombëtares Eros Grezda. Oriola ka postuar në Instagramin saj një foto shumë sensuale ku shihet e veshur me një fustan blu me lule me dekolte të hapur, ndërsa pran saj ka fruta të ndryshme. Këto foto pa dyshim që kanë tërhequr vëmendjen e Grezdës I cili nuk ka rezistuar pa bërë dot një koment. A jeni të dashuruar me këto, shkruan modelja, ndërsa Grezda I ka lënë komentin më të bukur, I dashuruar me ty.